kanë përfitu, për mizetat të ne duhet jemi strikt edhe në interesin tonë, sa i përket shmange se gjdo mundësie që mund të vijet dheri uh, të keqë përdorimi i mundësis që dheri sot e kanë shfridzu, le themi, uh, lisa sërbe për mes këtyre uh, fondeve nga qeveria e, e vëqicit, e që e kemi pa ato janë shfridzu për uh, qëdhime politike, e në masë të madhe edhe në forma të shantajit, në mënyrë që interesat e tyre të qëfar dhe qoftë ishin ato, të vinë në shpreje. Por, mos ta lejme dhe është edhe lojët e kontrabandimit që kanë dohë bashkë në të njëtën ko me shqizimin e rrugëve jo legale, julegale në kuptimin e transakcioneve financiare, sepse ato janë përsjelë në sigurit, të, të, të thjesht, por një loj i tijl i transferit të mjetëve nuk është pa në nëjnështë e tjetër. Pra nuk kemi pa thas të transportohen për mes kufirit. Dhe, dhe, dhe kemi parës e ndaluar këto para. Kjo ka qenë keqëpërdurim par... më, le të themi, i, i situatës, dhe Pikërish për arsyet e këtij problemi, banka qendrore e ka dizajnuar një rregullore e cila ë ka të bëjë me shmangjen e e pas pasrimit të parave, e financimit të, të, krimit dhe kriminalitetit të organizuar në nivel të vendit, e që ka qenë hap i duhur ë marrja për bazë dhe vendosja në fuqi e kësa regulore. Asë kosh, asë nërkondarit nuk, nuk e ka kontestuar regulore në përqekës, zote i kronit të e thorë, është kanë kërkuar shtyri në zbatimit të kësaj regulore e Eskobar, dhe të tjere ka thënë se kje qështje madje është edhe qështje humanitare. Si e këni parë të deklaratë? E për me unë edhe pak më herë, qështje kërkesa ka qënë kryesisht për arsujet finansimit të skimave sociale, e që mendoj në mënyrë të egzageruar, është keqë përdor kjo situatë për me u zbraps kjo uh, regulore mbrapa, por që e kanë pa që kjo nuk ka zbrapsi, sepse është në interes vëni tonë. Pastaj, ka pas një shtyre të afatet prej vendosis në fuqit regulores dhe nuk, nuk e ke kemi pa në një problem masiv, letë themi të problemeve praktike në teren. Me njëherë, qëtarët atje pra në veri, kanë fillu me u përshtat uh, këti vendimi, do shta aty këtu mund të ketë ndoj një problem eventual, por që gjdo ndryshimi ri mund s'jelë pengesa në fjithim, por që njërzit priren për mjë adaptu në ndryshimeve të nevojshme. A me se Serbia ka me të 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 tonë, po, Konita, që të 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 disa degë bankare në afersit e vendkallime kufitare me Kosovë. Uh, që ka shkon përtej kufirit të Republikës Kosovës, aty du mire të miret për gjithë se qeveria e Vëqicit. Ne, mm. uh, naturisht zotomi që të gjithë shtuarët të Republikës Kosovës dhe është për, në përgjësit të qeverison, që të japet e drejta në të mirat e përgjithshme si kurse e të tjera. Dhe në këtë drejtim, ne nuk kemi uh, uh, shtrundë dhe një rukë që rezikohet një kjo e drejtë prandaj ndaj që ka bëhet atje, prapë po e them, duhet miret përgjërë se uh, në teritorin e saj. Përsa i përket teritorit e Republikës Kosovës, njemi e neja ta që vendosim regula edhe uh, uzime dhe uh, dhe themi përgaditet të tila që janë në interes të venit tonë e që janë në përfusit të plot me rendin kushtetuas, po edhe në përfusit të plot me ligjet që i kemi në fëqia. Si keni parë, qëndrimi?